Mbrëmjen e djeshme në spektaklin e argëtimit Zemër Luana në autorsimin dhe moderim të Luana Vjollcës kanë qenë të ftuar personazhet më në zë të momentit, Fifi, Enisa, Big Mama dhe Pony, ku nuk ka munguar as muzika e mirë nga treva të ndryshme shqiptare, por e papritura ka ndodhur, teksa Fifi dhe Big Mama duhet të realizonin një lojë, ku nëpërmjet një xhami duhet të pantomimonin. Skuadrës së tyre fjalë të ndryshme ndonse në fund të kësaj sfide kanë vendosur t'i dhurojnë njëra tjetrës një puthje në buzë. Një moment ky që askush nuk e priste, ama kur bashkohen Big Mama dhe Fifi, dihet që ka gjëra jashtë parashikimeve.